shkruan me robaze. Sulmi fizik mbi Sali Berishën ishte ngjarja më e shëmtuar e ditës, e cila bëhet edhe më e dhimbshme kur mendon se është dhunë mbi një të moshuar në një aktivitet politik. Gjithçka tjetër përfshi emocionet politike rreth kësaj shëmtie, nuk kanë të bëjnë me ndëshkimin e kulturës së dhunës, por me historinë e Sali Berishës dhe kulturën e dhunës së tij, mbi kundërshtarët për të cilën nuk është sot dita për të gjykuar. Në karrierën e tij politike, Sali Berisha ka patur ngjarje edhe më të rënda. Tajti janë hedhur dy herë bomba në mitingje elektorale, ai po ashtu ka kërcënuar me vdekje njerëz në mitingje elektorale si ai i Tropojës, vetëm se i kanë prishur mitingun, por kur nuk ka dashur të duket viktim si sot. Arsyeja është se sot grushti i vërtet mbi të, nuk ishte ai gjesti i shëmtuar. Sot Sali Berisha në të vërtet nuk është dëmtuar fizikisht nga grushti një qytetari me çrregullime mendore i fiksuar pas tij, por nga grushti që ka marrë përpjekja e tij e dështuar për të tërhequr vëmendje nga samiti i Bashkimit Evropian në Tiranë. Grushti i parë i erdhi nga vetë demokratët, edhe pse policia u tregua shumë bujare me të, duke ia lënë bulevardin të protestonte, ai nuk bëri dot bashkë asnjë mi vet për t'i bërë karshillëk Evropës. Së paku të kishte nxjerrë në bulevard 4000 votuesit e Belindit, do t'ishte më i nderuar. Praktikja që Partia Demokratike i ka bërë sot Sali Berishës tregon se atia kanë lexuar vetë demokratët dëshirën për t'i përdorur si mish për topër ballë perëndimit, edhe pse thirrjet e tij egzaltuese për një javë të tërë bënin thirrje për miting madhështor, edhe pse i gjithë shtypi siç e pohoi edhe vet, u vënë në dispozicion të protestës së tij, vetëm sa e zvogloi atë, duke e katandisur si proteston më të vogël të historisë së PD ndonjëherë. Madje edhe kur dilin pas vitit 97, çdo natë në bulevard. Dhe ky është një grusht që i dhëmb shumë Sali Berishës. Grushtin e dytë e mori nga vet liderët e Bashkimit Evropian në Tiranë, edhe pse qëllimi kryesor i protestës së tij ishte të tërhiqte vëmendjen e tyre dhe të kishte mundësinë të tregonte se ishte faktor. Ai u shpërfill prej tyre dhe shtypit perëndimor në mënyrë shëmbullore, sikur të mos ekzistonte. Edhe pas aktit të shëmtuar të sulmit fizik mbi të, e cila nuk se e lumturoi pamas Ilir Metën, ndoshta se ju duk një rast për revansh, askush prej tyre nuk u emocionua të jepte një sinjal ngushëllues për të. Ai nuk arriti të tërhiqë vëmendjen e samitit, dhe as ta eklipsoi atë, as me pjesëmarrjen skandaloze, dhe as me sulmin skandaloz mbi të. Në fakt, ai bëri gjithçka çfarë mund të bëjë një njerëz i dëshpëruar, që të thyente murin e akullt që ata kanë ngritur për të, por nuk ja doli. Dhe kjo i dhëmb qindra herë më shumë se sulmi i shëmtuar fizik në surratin e tij. Grushtin e tretë në opinionin publik e mori pas sulmit të shëmtuar, por ai u përpoq të manipulonte pistën e sulmit dhe bënte hetuesin e vetvetes, duke shpifur, duke spekuluar me raportet mjekësore të agresorit dhe mbi të gjitha, duke u përpjekur të vërë në qendër të sulmit Edi Ramën. Në të vërtetë kultura e tij e dhunës fliste e para fakteve dhe logjikës, me të cilën duhet të fliste ai si viktim, kur ai ka qenë në pushtet, i ka bërë të gjitha këto. Duke filluar nga rrahja e Gramos Pashkos dhe përdhunimi i familjarëve të tij në 91-shin, vetëm se ishte kritikë e tij, e me radh gjithë politikanët kundërshtar me të në Partinë Demokratike, përfshir Eduard Selamin, Kent Spollon, Bashkim Koplikun, Dashamir Shehin, Preç Zogajn, Neritan Cekën, Arben Imamin, Edi Ramën, Bledi Gonxhen, Skënder Gjinushin, Kastriot Islamin e parë, Ndre Legisin, e deri tek dhuna e 8 janarit, me një grup kundërshtarësh në selinë e PD-s. Ai e ka kthyer kulturën e dhunës politike në këtë vend si mjet lufte. Akoma më e rënd ka qenë kjo, kur e ka përdorur dhe ndaj medias kritike me të, duke djegur redaksi, duke rrahur gazetar dhe duke justifikuar dhunën pa kërkuar kurrë ndjes. Kur rrite Nikol Blesin, thoshte ai nuk ka kërkuar hetim. Kur rrite Edi Ramën, thoshte e ka rrahur komshinjt. Kur më qëllonte mua shoqëruesi i gruas së tij, thoshte goja llap kurrizit dap, pa kërkuar ndjes. Thjesht ishte i gëzuar nga dhuna. Është i vetmi politikan shqiptar që ka justifikuar dhunën pasi e ka ushtruar direkt me njerëzit e tij. Është i vetmi politikan që gjithmonë ka gjetur arsye për të qenë me dhunuesin dhe jo me të dhunuarit në 30 vite pluralizëm në Shqipëri. Ndaj dhe sot, kur i ndodhi ajo ngjarje e shëmtuar, ai nuk kishte se si të mendonte ndryshe, përveç se si Sali Berisha i radhës. Për këtë arsye ai akuzon Edi Ramën dhe Ardi Velion, jo rrumbullakun, edhe pse thot vetë që nuk kam asnjë fakt, por me logjikën e tij prej dhunuesi, natyrisht ata dalin fajtor. Duke manipuluar faktet dhe duke mos e marr aktin e shëmtuar ndaj tij ashtu siç është, si një sulm nga një isomur me tëmeta mendore, një grua e dajës e ka pasur pastruese në shtëpinë e tij dhe që është i fiksuar që djali i saj mund të vdiste në gërdec në biznesin e djalit të Berishës, ai në të vërtetë, më shumë se sa bind qytetarët si viktim, zgjon dyshimet e kata si manipulator, madje edhe inskenues. Dhe kjo, jo se është e vërtetë, por se një njeri që pranon dhunën si mjet politik, siç është Sali Berisha, nuk mund të pranoj dhe as ta dënoj dot dhunën, edhe kur ajo vjen vërtet nga faktor jo politik të shoqërisë, siç është një isomur mendor. Vjen darse në këtë shoqëri,
është mes atyre që e pranojnë dhunën si mjet politik dhe që në krye të kësaj shkolle politike është Sali Berisha dhe gjithë të tjerëve që e dënojnë atë pas një hezitim dhe kur ndodhën mbi Sali Berishën. Sot gjithë shoqëria dhe ata që e urrejnë Sali Berishën e dënojnë dhunën mbi të, jo se udhimset ai, por se nuk e pranojnë dhunën si kulturë politike. Madje është kjo arsyeja pse kjo shoqëri e nevërit Sali Berishën si kultivues dhe ushtrues të dhunës politike. Në gjithë fjalorin e tij politik ndaj kundërshtarëve apo kritikëve, Raja është institucioni më i lartë poshtrues për të. E keni dëgjuar kur thotë: "Do sulmojmë, ta marrim zvarr, do i thyejmë brinjët, do t'i ambath nga sytë këmbët", etj. Etj. Për fytyrimin e tij më ekzaltues është pamja e kundërshtarit që rrihet prej turmave të tij. Kurr nuk kam parë ndonjë mbështetës të tij që të mos lumturohet nga thirrjet për dhunë. Sidomos nga dhuna në emër të pushtetit, kërcënimet e tyre më të zjarta janë se kur të vim në pushtet, do të rrahim. Grushti i vërtet mbi fytyrën e tij sot nuk u dha nga ai sëmuri mendor, por nga mendjet e shëndosha të demokratëve që e braktisën, nga liderët perëndimor që zbukuruan Tiranën dhe e bën atë për 24 orë kryeqytet të Evropës, dhe mbi të gjitha, nga dështimi për t'ia prishur imazhin këtij samiti me një ngjarje të shëmtuar. Jetë gjatë Sali Berisha, se askush nuk ka nevojë të të marrë jetën që të ndihen të qetë politikisht. U mjafton historia jote të ndihen e veri për dhunën politike. Ose shumti ata duan të të shikojnë kështu, rrugëve, të braktisur, të neveritur, dhe mbi gjitha të shfrytëruar nga ideja që kundërshtarët e tu nuk mendojnë si ty për dhunën fizike mbi politikanët, pasi, siç e thot një proverb biblik, kur sundon me shpatë, nga shpata do ta gjej. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.